Kur festa zyrtare bie në ditë e pushimit javor, dita e hënë do të jetë ditë pushimi. Duke shfuqizuar në këtë mënyrë VKM-n numër 54, datë 3/2/2010. Kjo vjen gjithashtu në respekt edhe të ndjeshmërisë së komuniteteve fetare, pasi ka festa kombëtare që janë edhe ju përkasin dhe besimeve fetare, duke filluar nga e hëna që vjen, që është e hëna pas Pashkëve katolike. Përfitoj nga rasti t'ju uroj gëzuar Pashkët besimtarëve katolik. Dita e hënë do të jetë pushim dhe çdo e hënë tjetër që vjen pas ditës kombëtare të pushimit në kur ajo bie në fund javë. Dëshiroj gjithashtu të komunikoj edhe një projekt të qeverisë shqiptare për cilin po punohet me intensitet, i cili do të pajis, do të na japë në mundësin të pajisim me bonuse dhe incentiva administratorët të shkëlqyer në punë si dhe shërbëtorët publik të shkëlqyer, të cilës pikasin në punën e tyre, e kanë fjalën për incentiva financiare, si dhe për një sër incentiva të tjera të cilat tentojnë të korrigjojnë dështimet e tregut të punës, dhe këtu e kanë fjalën për shembull për pozicione të cilat ngelen vakante për shkak se nuk janë mjaftueshmërisht atraktive, siç janë për shembull mjekët e specializuar në spitalet rajonale apo mësuesit e lëndëve të vështira dhe të tjera.